Vetë i ka bë, mos i ka thënë që njeri me Edhe është pak si për gjynah, unë pak e kam nejt pak afër se vërtet vjen keq. Por i ka bërë me vetëdijen e plotë. Është femër fund ditës, se të bërë me vetëdijen e plotë që ka bë. Se unë ty ta kam dhënë biletën, e kupton? E di, e di, Baby G, nuk e di se e ke pa, ama unë fillim ja kam dhënë dorë mirë se edhe Selina mirë se erdhe. Vetëm Selin nuk i ka dhënë dorën, nuk e di se e ke pa. Dhe unë gjithmonë, unë i kam dhënë bikinit e mia më që unë si jap kurrë. As motra ime nuk i vesh bikinit e mia. Se unë kam probleme me infekcione, nuk du që se jam delikate. Edhe asajt, ja dhash, imagjino ti, jo për t'ja përmend, po kur një femër nuk do me ull, nuk ta bën këtë gjën. Ama ajo vendosi të bëj si arrogante, si kështu, okej, maje tani. Unë nuk do të mbroj ty. Ti keq sot, nuk di edhe ti qa pate, sot, ti fole, direkt edhe qështu. Hajde një tojë me me shku të spita, hajde mos hajde një po. Bono edhe hajde një hani morto. Ha, mirë, edhe unë jam dakord. Hajde fikni sobën se... Po se ishe rregull, është kundër vllajt madh, prandaj, është kundër vllajt madh. Ama unë thash se nuk do vi, unë thash do vi. Po, ti duhet shkosh kur fillon sfida. Unë nuk deshta me ardhë, ma thash prita, ka kjo për loj? O Baby G. Unë mendova, unë vërtet mendoj që vërtet e ke pas ti për loj, që vërtet e ke dash, mos me e bë sfidën, vërtet se li me e fitu, edhe na për me dalë Se filluat, edhe na për me dalë në nominim, edhe për me nxjerr. Dëgjoj pak. Ti se 15 minuta, filloi tjetra, unë do rri 20 minuta, unë do rri kështu, kupton? Njërë mas tjetrës edhe u acarova, thash, hajde një merë një bono aty dhe fillojmë hajmë pastaj, ja, kupton? Po, e thash 2-3 herë. Ama unë të kuptoj edhe tash 15 minuta edhe erdha, e kupton? Se është Masani, si që foli ti, e shikon si erdhi zarfi. Edhe unë e kisha thënë aty që jo, po. E shikon që erdhi zarfi, sepse është kundra vllajt madh. Kush e caktoi dje që t'iknim ne të parët në arenë? Sepse nuk ishin gati grupi tjetër edhe tham ne hajt po ikim, ma kupton. Po nuk është e detyrë... Po, po, e detyrueshme po, që të... Thjesht, thënë zhdum si pas rënditjes edhe kaq. Ama unë u acarova se nuk mund të shkojmë kundër vllajt më. Unë nuk duhet të jem një person. Nuk më pëlqen vetja të marr zarf zi. Unë i zbatoj ligjet e vllajt madh. 100%. Po pra, kjo është ligjet e tua, si. Po ishe i vllajt madh, o Baby G, bindu, moj shpirt. Ja pra, ja, kjo është pasoja. Kjo është pasoja, zemër. Sepse ti që doje, unë që doja ta bëja sfidën, Greta që donte ta bënte sfidën, Krusita që donte ta bënte sfidën dhe Artani që donte ta bënte bashkë me Gimbon. Digjemi, mund të digjemi të gjithë nga kjo dhe dalim nominim dhe nuk del fare Ina, ndoshta po del ti, dal unë, dal Greta nga shtëpia. Se edhe ai 15 minutë jo 20 minuta vllai madh, kur ne jemi zgjuar direkt nga gjumi kur kanë qenë sfida. Në gjumë. Kupton, nuk mund se kalon sfida dhe nuk ta numërojnë më, nuk ta si quhen. Nuk e vazhdoje dot më, nuk të vinte më radha pastaj për ta bërë sfidën. Nuk të bëhet më, e mbyll, nuk mund të presish presi vllai madh 15 minuta se unë një moment do haj, nuk bëhet, ta kupton. Është një rregull. Na nuk e morëm sfidën përpse kemi hëngër, na nuk morëm sfidën se edhe herën e dytë nuk ikëm, edhe nuk erdhi grupi. E di, po fillon e gjitha nga ajo. Nuk e morëm sfidën. E di, po fillon gjitha nga aty. Besoj se për mua erdhi Krusita më tha, jo unë do vonohem se tha Baby G 15 minuta, unë do rri 20 tani. Kupton, nga një person fillojmë pastaj gjitha. Unë nuk e kam me ty, ama është një sfidë nga vllai madh. Kur fillon gongu ti duhet vraposh, ti jesh si ti jesh. Ne na kanë thonë edhe me atë të robave, vraponi, vraponi.